Sek. Ësht për mëngjes. Drekë në homë e rena. Yeah. Hojnë tjerë e unë kina. Shumë isha se si djersite ma. Ja, unë vetë të mbrina. Unë e veqë lypi punën e puna. Së dë më ik mu. Për yeah. Malqojnë mjekë rëdhë pësë. Përshëndetje, mirë të nderuar të televizionit First Channel, mirë se erdhët edhe në një prall me Tupan. Ne u ka dashur me pauzu një kohë të gjatë, pavarësisht rreth një muaj ditë, sepse jemi dalë në lokacion të ri. Jo me qeftonin, po lokacionin ku kemi pas, ka qenë pronë e komunës, jenë të dashur me bëhë dishka taze komuna, aty edhe diqyshtin midis dimnit në temperatura minus Shpend Ahmeti, edhe pse kish problemet të tjera me komunën e vetë dhe me partinë e vetë, tha dil një ashtë minus gradë. U mundum e ndreqen pak, ma ndryshe, mi mroma bitonja, a ju ka mungu prolla? Pak, një duar trukitjet ma dhe për bitonin. Falim dhejt, edhe një duar trukitjet ma dhe për mesafirt në publik që i kom sonte, e të cilë do t'i kem edhe mesafirt. Mishtemi, kjo është jeta, gjithka po qitët sot, gjithka po blehet, gjithka është në treg. Jeta tregu i lirë, po thojnë. Sot u shit edhe Donika Kada Bojupi. So, qëqë. Pëmdoket ku këtë dollë publika qare që u shit ajo. Kini pas fitim në ashta. Po shitet gjithka. Njerës dojnë me gjallnu, dojnë me fitu, dojnë me punu. Tregu maj mirë për me punu me shit, me fitu, është Amerika. Atje mundet me tërën mandë gjithka me shit, edhe nuk të analon kërkush. Po ju kujtojt në ashtë edhe në kote Al Capone kërkon alkoholi i nalum, s'kan mujt me zonë Al Capone në koqysh, të fitu, të dhejë sa ma në fund. Me tëna dalavirë që i ka bo, i ka nëran fije, me e zonë për mes tatimit. E zunë për mes tatimit e Shtinburg, e që tash lidzova në lojme kështë shumë interesant njoni atje në Amerikë, tash masion shqitje gjithka, kishë njësë mi shqit port e veta në tegëll. Edhe jo njo, po me modele. Tash u anko ka ajtë dhe me kësë kom lëndë port, thëjke për mi bo port matë këqia, du në më hongër dhe shka keqë fort, se qasi po lypen. Edhe nuk i kishë 100%, kështu natural, po 30% port, 70% ajer. Matë buta. S'kanë pas shush me enalë Amerika, edhe i kanë rënë pje, kanë thonë, këmë shqit pëshet, në mjë enalë, në murë ftyrën, sun pja enalëm, që ka me bo,
ja kanë lidh tatimin. E kanë shtinë në Nürnberg dhe e kanë nol se i kanë thonë nuk i ki port me letra, me dokumenta. Bitonia. Shas po kujtohen. Te na shka kisha na lu unë me shit. Shka shesim na mas shumë të shqiptarët. Na shesim man. Man la. Ka të shkon të shesin man. Shkon më najtë të tut, të ilakët, të kushit, aja plaka shpis të shetë man, thot, për një qikë që e komune, për një nuse që e komune, këtë kohën vishë këqyën me të shqit dishka. Qysh mi unalu me shqit man? Aj qetri të shetë man, thot, djali jam këtë peshe. Aj qetri të shetë man, thot, djali jam është mëj mirë i në fakultet. Tjetri thot, pa, soj zoti është djali jam. Qika, aj tjetri, vishë rrinë të shqit man. Qysh mi unalu? Mi u bo me letra. Do me shqit man? Ska mo me shqit man e në dzezen. Do është me shqit man me letra. Jo gjithë ku shi marrë me të shqit man. I thu, ti për shqit man apo? Ku i ki letrat? Ajo në man të tuja këtu, aje ka shqit man të kines që ki pru. Falc. Aje ka shqit man të shqis. E që la dugojnë, i bën letrat, është dugoja, kush do me blin man, shko në blin man dugoj. Dugoj shko në aty edhe di urari në punës. I thu, pisave për shqit man, s'ka me shqit kur dushti. Pitetve dhe në 4, mas 4ve s'ka mo me shqit man. Edhe një shqit ason të man juve sa dush, po qitë profesion e kom, me fol, ma life, me fol palidhe. Po shesim toka, po shesim gjithka. Tash qakori, kula, shlebi, i e i thëj ke zednic, asociacionit tash që uhin, po shtetë vetë ramushe, për thot, apet asociacion. Jënë të këshyrë demarkacionin me malin e zi, jo shqit toka, jo së shqit toka, jo po shqitet, jo së po shqitet. Kur gjo kjo, shka du të botë, ku të botë demarkacionin me Serbin. Aja ka më konë shumë ma edhimshme. Shka du të shesim e shka du të blejmë, ata nuk mundet me ditë gjithë kush. Një piesë e ma dhe e Kosovës në ka metë jashtë. Është Lugina, Përsheva, Medvegja, Bojanovci. E sonte, unë i kam tëftun, gjithë mësafirë të që janë sonte, në publik janë Shëqëria Kulturartistike Shqiponjat, me Selman Regjepi në krye eftojnë skenë. Si e? A e mje? Urnaullo. Selmani është nga Medvegja edhe grupi Shqiponjat është nga Medvegja. A pjo këqyrë kusha jo? Po. Medvegja pi bjenë Serbia, po? Po. E që shpedin një Shqip? Dim, kemi mësuar Shqipi Akademiku i Drezajetit. Nga ka mësuar se Akademiku i Drezajetit jo nga Tupala Medvegjës. Po, so tuk shqiptore është? Tuk shqiptore, po. Tuk shqiptore me 8.000? Me 8.000 banor ka qenë Medvegja. Po? Kurse tash për fatkesh jetoj vetëm 400 shqiptarë në komunë Medvegjës. Pej 8.450 këtë? 8.000 banorët, lutën, vitën, 1998, ne ka qenë statistika, ka qenë me thonë regjistrimi pëllatës, 8.000 shqiptarë, 8.500 shqiptarë ka njetuë, tash 400-500 që jetuin dhe veprujnë me dvejshë, 500 banorë, me 500 banorë. Kjo është përke qardi. Kjo dhe me thonë është veç një asimilim total, një shprazje totale të ukërë shqiptarë. A folë kush për me dvejshë? Beso, në keqardje, ju thamë se institucionet e Kosovës, qeveria e Kosovës, qeveria Shqipërisë, nuk është i kyqën proteze politike të shqiptarët Medvegjës. Se me dërtejt Medvegjës është teritori maj rezikun gjitha trojët shqiptare. Me 400 banorë, t'lutem, me 400 banorë. Në në zansë një mësuës në Sjarin, në në zansë një mësuës në Lapashtis, në në zansë një mësuës në... Me thonë, ka ra dhe nivellin në zansëve, ta është edhe rezikun e... A ka shkolla? Po, ka shkolla në gjurë Shqipe. Sa në zansë në kret? Ofer 100 nxansa këtë komunë Medvegjës, me studenta me nxansa, 100 nxansa, nuk janë ma shumë. Sa shkolla fillore, ka shkolla? Shkolla fillore në Tupala është. Tupala është fshati Medvegjës? Etnikisht i pasër, ka qenë gjithmonë etnikisht i pasër. Pasër në Tupala, etnikisht e pasër, ka qenë gjithmonë me shqiptarë. Sërbë s'ka pasë në Tupala, kurse në bojtë qërinë sa shkolla fillore, ne me në Sërbit është. Edhe janë do nxansa, të pakis, në qërinë, shambull del, një nëzansë një mësuës, në pashtis një nëzansë, a e thmi ka që me lujt një top me një nëzansë, s'ka mundësi, për me qaj të besa.
Qysh një nxansë një mësus, ku do me pyt me nota, së pas ka me pështu atë? Së më shtanë. Pa dhe po pysi me nota, adi që veç qaj nxansë, qaj nxansë, veç qaj nxansë, shumë ke, me kësë. Edhe veç ato me spigu, qofse ngel këjtë klasa, qofse kalon këjtë klasa. Kalon këjtë klasa, po. Selman, ti jeton këtu në Kosovë? Po, mas luftën, mas shpengurit shqiptarën në komunit me dveqës, dhe është më largue. Kemi pas besa tërtura, maltretime, persekutime. Kemi pas tërë paramilitarë që këtë nga Kosovë, këqen me dveqë, stacionon me dveqë, ushtëria paramilitare Sërbisa, Arkante, Shashelite, në Tupallën, me dveqët, gjithë flamuri komtar para komune, o shkirke para komune me dveqët, luftën, paramilitarë me Shamia, edhe pe frige për 24 orë është ngolëm. Për 24 orë, në cemë vitë kështu? Vitin 99. 99? 99. Masi është kuj lukë? Masi kuj lukë në Kosovë, paramilitarë të krejtë erën me dvejgjë. Kuj ka qenë, dhe me thonë, shpërngulli masive shqiptare që s'mod në histori komtare. Dhe me thonë, me njerë mas luftës ka ndodhë të shpërngulli? Me njerë mas luftës, jo të luftë, mas luftës, paramilitarë të sërbë që të nekët Miloševićit, Tarkonit, Qeshirit, u stacionë me dvejgjë, në krye me Zhika Pavlovićit. Zhika Pavlovićit ka qenë kryetari komunës me dvejgjës, edhaj me dirigjime tina me Beograd, me Arkan, me Sheshel, Drashkovic e këta, ka moj takim bojtërinit në hotel, për likvidimin e shqiptarve. Ka qenë në varezat, lutën në varezat, dhe përgatitë me na egzekutuar në varezat në Lëgërt. Ati i kumë qojë Leksën, bashkëmune kumë qenë të shqiptarë kryesor që dëshuat që ka vareza masive në Lëgërt, kanë varezë, kanë grupuë gjatë luftës, tankuën, edhe popullata pe frike për 24 orë është përgollëm. Tash me keqardje vetëm 400 banorit e kemi në nënkretarë në komunës shqiptarë, e farëmderoj, flerim sajitit munduën me zemër, me shpirë, me ajta dhe mirë, por popullat pak, këjtë popullat pak, s'ka popullat. Qka mundet me bota është si nënkretarë? Si nënkretarë është, dhe thonë nënkretarë e ka, përvedoja, dy parti politike dhe projnë me dvejtë, përvedoja dhe partia demokratike, i kanë këshiltarët e vetë, mirë po fuqi nuk kanë të madhe, fuqi kanë ata që jetojnë atje, mirë po fuqi politike nuk kanë, nga Shqipëria, nga Kosovë. Se mantja mirë është vetë me politikë? Mirë, ju marë gjithmonë me qashtje komptare. Me qashtje komptare, po kështu aktivisht politikë me marë pjesën, me garu në zgjede jo? Jo, s'ku më garu në zgjede, jo. Në jetën e përdishme punan në QQK? Po, i ndëruar. Në radiologi, që në klinikë urzitore, në asistenti rëngenit, për ata që din që është edhjë. Po, në rëngen të emergjezës, në radiologi, po në inderuar. Si kalon atje? Beso puna shkon shumë mirë, punojmë gjithë të kolegë të rëngenit, 24 orë, deri me 200 pacienta i kemi për 24 orë, punojmë, kontribojmë. Ta shubo dhe letë, se une vete provova, ty edhe u takum, na, vete provova që për 5 minuta për bëhet fotografia rëngenit. Për 3 minuta. Po. Rëngeni, për parë duke me pëjtë gjithë ditën, mu qënë sa ba, mu fotografu, dhe për 3 minuta rëngeni është ndorë të pacientit. Ashtë mundë si kemi ma të shpejtë. A mundi me fotografu gjdo organ trupit? Po, gjdo organ trupit, pe kokrit, dhe gjithë dhe kam se pojnë eksaminimet. Komplet, a mundi me bo fotografi të rëngenit për viza, për pasor? Ja, që të jo. Se? Ska mundë si. Valoj, bëllë ka hes teknika, vesh juve rëngenit, ju këm po, aloj keni fotografi të bardhëzit, si keni me ngjyra. E, po, ngjyra si keni. Me ta jeshu pak në shkmine, me ta jeshu pak atë. Po. Je aktivist politik? Po, e vërtejt. Po, në zgjede, a ki marrë pjesë? Po, në politik jam në lanësën për Armin e Kosovës. Këtua? Në lanësën Kosovës. Për me dvejsh marrë për me dvejsh? Aktivist jam i lëvizjes komtare, të më thonë i lëvizjes shqiptare, për me dvejsh. Nuk ki marrë pjesë në zgjede atje me? Zgjede, kom qenë vëzhguës i zgjede kërë kanë qenë herë në fundë, 2015, vëzhguës i zgjede kom qenë. Pa kështu vetë me ime në partijo? Jo, s'kom dashë, s'kom dashë, s'kom dashë, edhe gjithë i kom. Po si aktivist gjatë bisedës që e patëm në dy mes vete, më të regove që një kohë ju kishkru letër se cilit lider sërë. Po, e vërtet është. Në vitën 1999, u vërra Elveto Molli, e vërra në Sërbija, që ndekte Sërbis, e vërra në, edhe unë isha i revoltuëm, që është tja këtej Sërbis, me zemër, me shpirt, me ju këndrështuë. Në atë kohë, do me thonë shkuar në komunët me dvegjës, ishte Musa Fazdiju, për momentin nuk ashtë është me dvegjë, po nuk ashtë për momentin të përshëndesë, Musa Fazdiju ka qenë zërtar në komunët me dvegjës, edhe shkuar me telegramë, i mora telegramët, e thash Musë, plëtësëm i qëta telegramët, që ka po të përselman me bërë, thash një Drashkovićit, një Arkanit, një Sheshelit, një Dobrita Qësiqit, telegramë ju quë, ne shqiptarë
nuk duroj ma dhunë. Jemi të gatshëm për rezistenit armatusëm, për fjallën derë. Shpallë e lufti, non të nishin ata. Luft, non të nishit. Visë ta paska, bojt mi shkru edhe Miloševićit, visë qësicit e këtën dhe. Qësicit ka si presidenti, kretori Gosavit në të kohë, Miloševićit së përmenë. Ate me këtë Miloševićit se ke bua sot, të hesh mi shkru. S'kum pas nevoj, do prita që ti nga ka qënë në humnerë, dhe më thonë bjesht në emona, ati që të një ku i kom shkru letër, që ne shqiptarët jemi të gatshëm për rezistencë. Pena të kona, për fatë, kesh timen, ka ndodhë me kesja, më ka zonë policia servis, 7-7 pavedije më kanë lanë me dvejsh. Për qatë letër që shkume? Për qatë letër që Arkani, Shesheli, Drashkovicit edhe Dobrica Qosicit. Më ka zonë me dvejsh Macedonës edhe policia me dvejshës Miqa Enkovici ka qenë inspektor, edhe më kanë bëjë gjithë tërë më krejtë Macedonës, sartë ka leja dhenë në rëgjitë trupi. Kom shpëtu, zotë im ka shpëtu. Me së shkruj mo telegrama, ta shkë e-maila shkruj. E-mail makalaj. E-mail, ja, se din në internet. Në atë ku ka pas telegram, pra ta që se din, shkoj ke telegram i kështu, me tëk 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 tëk. Gjem për gjem. Arif Regjeje, pinta... Telegramin që ja ki shkru, Arkanit. Po, Arkanit po. Arkanit i kom shkru, telegram jam i gasë që më duel me ty. Qysh duel? Duel më kapë më rej me tonë me në zvejti. Qysh më Arkanin dorës të më rej? Po, pa shabesën po, po për fjallë dherë. Në 1993 kanë duhet kjo në Arkanën. I kom shku telegram Grand Hotel Prishtina. Sërbesh dhe shkime shku se Shqipës ka kultuhe. Se Grand ka najtë Arkanin, Grand. Po? Po në Grand e ka posë shtabën e për gjithë shumë. Edhe i kom shku pime dvejgjës. Pra nën Arkan, Rajnjatovic Arkan, Grand Hotel Prishtina. Jam i gatshëm me të prindë kamenis në duel në stadion. Qysh duel? Mu balavaqiu me tonë fizikesht, se ku më shtru pa karate. Dorështë të më rej? Po, më rej me tonë, me dojnë duel. Edhe ku morë... A vetëm a me cecën i thonë? Jo, vetëm dorështë. Edhe... Edhe... Në atë ku, po më vjekesh, po ka qenë e vërtet. I shkruat të telegram, dohtin e ku në cekë, me 28 në dorën pritin në kamenin stadion. Edhe i mdojnë në katon të podhë. Me shka shkove? E ku morë një kallin si arin, e ku më po vesh kallin një valë të kullot. Luft për mu isha e ku. Me sërbi, dhe me thonë... Ti si Skënderbeu me kalli, ja? E, për të regoj, shpatën e babgjyshit dhe me ku morë. Me shka? Me shpatë babgjyshit, shpatën e babgjyshit dhe ku morë më zira funës, e ka pas një shpatë turkët. Me kalapë, u si e pje me kalapë, e ku është i në kallat. Qysh me Arkanin dashte me shpatë me luftu? A, dola, drejten, unë isa me kalli në bajtë Sjarinës, më kam pa shqiptarët e me të kejnë, tojnë Skënderbeg, vile. Me kalli unë isa të në Sjarin, në Sfirës, ku më hangër darë, të Hasani Kadirovicet, unë i dojë jemë, darë, ka po shko dojë... Kalli a hangër a ja? E barabar me ta ke kalli. Barabar me kalli, në? Barabar me ta edhe i bënis në të gjethë, në të në kejtë dëmë e tërë, ku më të në Topanic, në Kamenis, një mi, këta është qarë kalli, atë me më shtrit vetë. Jë mi në stadion e pashtë, sa kërkoshe që më sjellë me kalli, atë të drejtë në kilarë. Si bune ja dy golla, sa kënë stadion. Ma shumë vesën, ba. Edhe që të shumë. Arkani... Që është bërë Selman me kalli e me shpa? Arkani dështaj. Në dhejtë të drejtën? Pasha besë, nuk guzoj me modë, ndarë, se nuk ka guzoj me mdarë, se ka marrë vesh me erë që në qatë kohë... Jo që s'ka guzu, po kërë ka një me shpatë që i ka të me luftuaj... Po dhe me shpatë që i ka me luftuaj, ka më kusha taj burë, që po mje me shpatë, ka dështuve. I kum shkuve telegram, edhe e kum pritë me kallin në Kamenis. Hajgarë pa kjo punë, po... Po, e vërtej. Na do të flasim për grupin tonë... Po, farëndejë. Po, farëndejë. Grupin të cilin e ki themelu ti Jona, po Shqiponia, më falin Jona. Shqiponia t Mishë të mi, e dini që na e bojmë një audicion në të cilin parashiten shumë njërës se kanë aftësi, juftoj edhe juve që zdo të djelet të fundit të se cilit mujt të vini në audicion qëfse dini me e bo poplin me kesh, dini me këndu, dini edhe me qëru vo ndryshe, me zi vo ndryshe, qka du që dini dishka që nuk di dikosh, ose që ju duket publikut interesant, ju muni me u parashit në audicionet e prallë me të panë, do tjetë një komision e cili do të avlerësën, do t'ju gjonë një hapsirë këtu, më ju shfaqë këtu në këtë skenë, në audicionet e fundit cilat e kemi pasë në nëntorin e vitit e kalumë, një ndërta ka qenë edhe Lorian Imeri. E shojmë pak audicionin edhe këthemi me Lorianin këtu. Unë jam Lorian Imeri, vi prej komunës Dranosë.
Të ndëruar mirë që jemi në radio televizioni në Kosovës, ku për balë kemi El Clasico Real Madrid Barcelona, dhe ato tjetë një derbi që qëtuhet El Clasico, mishë. Ku do tjetë një derbi spektakonar i mirë? Ja qajmë, do t'i dinimi ti, me si, ku t'i të ti, huuu, shënon, shënon përëm. Se është përmën gjësë. E fom edhe Lorionin eftojmë këtu në skenë. Loja Animeri, me dua trokitja. Tash erdhe shumë për porë, një për mas. Mirë, tash edhe dy për porë. Një për mas, dy për porë, që qështu më thonë vollet. A më soni qështu vollet atje, po? Dy opa për porë, një për mas. Veç vollet e politikës shkojnë një për porë, dy për mas. Që ato shkojnë për mas. Dojan, prej kajt vjen? Prej fshodit Komaran, Drenic. Po dhe Komaranin e dim të tënë? Gjatë kur dojnë me boja i goa, dika thonë për Komaranin. Si këtë dujaja. Po, si këtë dujaja, në lapë është këtë dujaja. Qa kanë Komaran? Me qka, që fëse të të dikush? Piko e tje piko mëranit, me qka mburë është? A kini kullën e Parizit, a kini nesën, qa ka ku mëranit? Bolë që ohinë e për humurë. Po, dhe më thonë njemi vanë humoristik. Humoristik. Edhe ka humorista sa dush? Au, full. Lujan, sa vjetë i ki? 19. 19. Do më marrë me aktrim a qka? Besoj që ka me arrejdi qka me qëto që... Me qëto që po paracitë është? Paracitë. A do të arrinë me u bo pjesë e prallë me të pënë, do të shojmë për i publiku vetë, do të avlerësën, si na do të jopim rastin gjithë kuj dhe shansën gjithë kuj për me dollë skenë, po ti dush mi kalëgju, se shka di me bo? Ka më në. A shkojmë e imitime? Shkojmë, e së shpëble. A dem dhe maqë? Pashtë që u valon, unë si a dem dhe maqë, isha gjatë luftë se 24 vitë bukër ka bëgër, për këtë Kosovë. E tash Kosova politikatë, si në të poshtë për pjetër i këti. Ku është Kosova? Ku është aja vatër që ka qenë më erët? është dukur. Ramon Sharabina. Shqie valon a i loa, a i mira, shqie që po valon. Fande shumë bëftje, shumë prova me të fani një vishani që duha, ma qëfari, urime shumë. Po, bishedime për demokacionin, kemi fanë shumë shpeshe, kamu analizhu që shvejti, po shveqon që falamentet që falemetare që i ka të veqeret e tjerë dhe në kryrë presidentit Gjothja që më tha që e përshëndeshim shumë, urime dhe gjithë ka qovë dhe shifrishë. Më në fazë e ki përshëndet, dy fazë dush me përshëndet. A dy fazë, po. Jo tri fazë. Mirë, shkuj me Milen Gjeka. Vallohi, dhe lënë me thonë drejten, mu bëthën në këmë hanë. E shëshë nga për Facebooka të mënua të nga për të thonë valoj krasë një qëro grështë. Po më se akoj brënë në unë, për se rezësh për tamë. A i më nejë ka të këshë për ta hinjë lapa, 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 nuk e di këtë që është në mesin. Në audicion e kibua dhe që pjallojnë publikut me zbulju kanë. Si? Kus jetë di? Valentine Kodone, Kigo. Shka ndodhe me pëndë dhe shka, shka... Po, nuk është, aja është vetëm shpike. Po, këta. Pëndemi, ja, këtë qitë, për këtë qilë. Ja, ma... Ma... Si që të të valonë, këtonë. Këtë audicionit i kibua dhe disa nga komentator të sportit. Apo shkoj ma spoj me komentator të Shqipëris. Shkoj me Shqipëris, ma si është. Dritën Shako Hoxha. Mi me më gjithë, jemi në Super Sport në Adivination Live. Kemi në ndeshë spektakularën, si shtuat gjithë El Clasico, Real Madrid Barcelona.
Nisët mesi me topin. Bukur trepim i ti. Çfarë rasti. Shëlorjet. Është keqësisht jashtë globi këtë vit. Si dhe komentatori i sportit të Kosovës, Skifter Blakaj. Të ndërruar mirë që jemi në radio televizionin e Kosovës, ku është për ball shumë herë Chelsea vs Manchester United dhe goditja dënimit nga Zotri Shlunga, Fellaini. Godet dhe në rjetë ka qenuar, a? A, pa, pa! E falendrojnë Lirionin, e kuptoj që ka edhe ki emocione, apo? Normal. Ashtë e apo që del për kamerave? Po. A së ndarës mas i dollë kështore? Po, Allah, he. Gjithë mas i kamerave. Me Eduard Trokitje, e falendrojnë edhe i urojmë suksesin të atëmër. A është zërë me gjithë talenta? Shumë shtira sa me gjithë talenta. Që që ki kryu këtë Shqiponjat? Po ndërur Valon, mas shpërngullit e shqiptare në komune me dvejtë vitin 99, ku shpërngullit e mbarë me dvejtë, po thuj se 90% është shpërngullit. Ideja ime ka qenë që është ta formojmë një shoqatë kulturartistike, që këta fëmi mas të kyqen rrugë të qia, po të kalojnë rrugën ku është kultura, ku prezentojnë kultura komunës me dvejtës. Ku filluam pikë spari, ku filluam me fëmijën e mi, protesta që ka qenë vitin 2000 për kthimin e popullatës me marrëveshjet konsule të 2001-shën, marrëveshja konsule nuk u zbatua fare, pa. Për kthimin e popullatës, majtën protestë madhe, unë me fëmijën e mi, me Valon, me Valentinën, veshje kombëtare, me 2 fëmijë veterinik, të kombanu veterinik në Alto Mesë, në atë kohë u dashë më largu për shtëpisë, edhe në atë kohë protesta parë ishte për Medvegjën, e vesha fëmijën veshje kombëtare të Medvegjës edhe prezentova para protestuesve, vitin 2000. Kjo ide më hinë në tru, në sistem nervor, sindror, edhe me një veprimtarë të madhë që është kombëtare që sa djetanë vepronë në zvite, është Osman Sadiku, edhe Sadik Jasharin, sa të më këndë mesin të unë, biseduam edhe këtë shëshri vitin. Vendosëm që kjo shësri të quët shësri kulturartistike Shqipërët e Medvegjës. Do me thonë, privi të dëmi veprojmë. Sa po të fështirë me i gjetë të tjertë të cilë do të marrë vjetë? Po, beso, ka qenë vështërsina se një thmi me marrë sot me dalë dikun me familje tonë, po ki problem me dalë dikun, jo shkoj, jo shkoj. Po me thmi me marrë me qënë një festival në Prizrena, në Shqipëria, në Medvegja, në Preshevë, po kam besin të madhë në komunë të Medvegjës. Sa antari ka ta shëqata? Ta është 85 shëqari, 85 antarë. 85 antarë, ma shumë pas ka antarë ti se këtë Medvegja për njërë? Vala gati që të ofrije me ta. Kryesia Shqiponjave, kryesia komplet imi 85 antarë. Kryesia, rapsat, valtarët, koreograft, i kemi të gjithë koreograft. I me thoni, i keni me koreograft, me instrumentalista, me komptar, me gjithë? Po, me gjithë i kam tash, po. A do të angojmë një kongë prej... E, kësmet Allah, po qysh ja. Po, ku shënë prej apsotve këtua? Mu më shpër një prezentu? Kemi dëruarit Fetin, e kemi Shaban Abazin profesor, Halime Arifin, e kemi këtu në mesin tonë. Mungojnë shumica, se përshko që jo janë vendit, se kemi shumë rapsot nga Medvegja, kemi rapsot vjetër shumë nga Medvegja, si Meremini shamlo, rapsot i me vjetër në komunë Medvegjës. Veli Hajdini, përshko që s'ka pas mundësi marrë është me dvejgjë. Kush ju financon? Financon pe i gjepit tonë, kush ka mundësi. Në kanë dimu... A s'keni sponsor është? Sponsor ju për fjallë në dire sponsor. Që unë e kom sponsor? Sponsor? Për shemëll, se... Për presë me s'pët thua të fyti, po s'pët thua t'jo. Jo, jo, a sponsor, qëre po është laqin... Po, është laqin pije për i Turqiz, vjen. Po, sanë. Po është tu i gazum, me shijet limonit, portokallit, pemve të ndryshme, drejt pitokave të mretit për dilë ka ty, pja është të shinë shijen edhe, a do me portokall, a do me limon? Qek, këtë loj e marë. Me limon? Me limon, fa ndirë shonë. Fa ndirë shonë. Ja, përse... A, ta thava fytin bolë, një 15 minuta. Fa ndirë. Kemi rafësat bukur, janë shumë, janë të mirë, janë gjithë, një takim që kemi të konvime herë, takomi, pisedojmë. Po finansat më ngojnë në gjithdo aspektin dëruar, zëtëri Valon. Po bukur shtira, përshemë, ku i bëni provat? Pala të rënisë, kemi bëhë që 3 vite, tashë e kamara KPJ-ja, së përna lejanë, po lypën mjetë e financiare, për pare kemi sa ka qenë Qarës Berisha, pala të rënisë
16 kemi ushtruar paradernis, tash e ka marrë agjencia kosovare e planifikimit. Po atje në Medvezhë nuk mundi më shkumë ushtrua. Muim pa problem. Unë ushtrim kam valltarë në Medvezhë. Po. Kam valltarë në Medvezhë, vallëzojn, po mundësit nuk janë, domethënë duhet financat çdo ku kemi nevojë për financa. Beso po. Garderobat e këtu ku i mapni? Po, të ndërë, fanderit për garderoba, veshën komptore të Medvegje, këta burra që i ka veshët komptore, na i ka sigurur Raman Haradinin nga insomnia e zvitet. A, diskoteka insomnia. Diskoteka insomnia. Na ka pyt, qka jo dohet, i këmë thonë që veshën komptore, që tash kemi hazu në preqoshni, shumë hi e ka besa. Mi hazu me shku jo, kanë në preqoshni janë shohet jo, edhe na i ka sigurur veshët komptore Raman Haradini, fanderit insomnia. Për burra, pa? Për burra. Për vajza, vetë vajza tona që kemi shoqni janë të furnizuar për nana e tyre, për gjyshe e tyre. Kjo veshje karakteristike me veshje që 200 vite që vishet, kjo veshje e sot e kanë vajza tona të Shqiponjave. Kjo veshje... Qështeshat që i kanë trupin 200 vjetë vjetra? Jo, vjen me vjetërësit vjetra, që 200 vjetë e kështon kjo veshje. Mirë po, veshët i kanë pejnano e tyne, pej gjyshe që i kanë punu me vek, me dorë, në katon, të palë, me dvejt, në grëbas, në ramabajka, kanë pas veke dhe kanë punu me vek, me punë vek. Punë vek janë këtë punë, punë dore. Ashtë shumë interesante veshja, pas taj du të ashojmë kur ta bojnë edhe bollën edhe du të flasim me qikat, a të iftojmë s'ke një rapsot. Po, pa tjetër e vërse të dërë. Hade një gjemë. A vini vetëm ju qua të buzin. Hajde më burra. Hajde më shvejt. Hajde doj. Që urnoni këtu? Avljot, a që shenja. Avljot. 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 Që shenja? Apo prezentoj? Unë jam Lëlzim Korçaj, prej Shoti Tajvali. Shoti Tajvali, se i Medvegjës? Ja. Veqë në shëqatë Medvegjës, mësafirë. Unë jam Peti Beja, jam nga fshati Sfirës, komuna Medvegjës. Medvegjës? Po. Jeton këtu apo në Medvegjës? Jam Prishtinë, jetaj. Prishtinë? Jam Shabana Bozi, prej fshati Sfirës, jetaj në Prishtinë. Edhe ti për një ditë fshatë? Halim Arifi nga Medvegja i fshatit Gërbavës. Jeton në Prishtinë apo? Jetojmë këtu në Prishtinë. Në Prishtinë gjithë. A dëni mu këtu në herë Cili është ma... Profesori ka fjallë, Shabana Bozi. Ordno, profesor, po tëtë profesor. Faleminderit, Valjan, në vërtet është do të të edhim shme kjo situatë, do të se jemi të largun prej vatanit, mirë për kushtet ekonomike dhe kushtet tjera edhe politike, do të të në kam po që të largomi, do të të gjejmë vende, do të të në Kosovë, po Strehem... Ajo, në kushtet e këshia nuk jetohet mon me dvegja, po pasiguri? Po, kryesisht vendi i Medvegjës është vend malor, kryesisht jemi marrë me bujqësi, me blektori nga pak e kështu, edhe nëse ke kryu ndo një shkollim, nuk e pas vendet punës, edhe ato pak vendet që kanë qenë, njën konë të rezervume për Serbë ose Malazez, kështu që për Shqiptar ka pas shumë pak vendet punës. Ashtë e vërtit që shumica Medvegjës po blejnë shpia në fosh Kosovë, dhe shpijat e veta për ju shesin serve të fush Kosovës, gati u boni par ndrimi i heshtu në kështu. Ta thëmë dërtetën, nuk e di për këtë, për shkak se unë e kam dalë maherë, dhe dikun prej në vitit 1983 prej shkollës mesme, kam qenë generata e fundi që e kom kry shkollën e mesme vetëm 2 vjeqare në Medvez, dhe pasaj është në byllë a i drejtim, dhe më ka dash me ardhë në Prishtinë, e kom vazhdo pasaj fakultetin, dhe kështu nuk ditë. Me qka dhe të parashitë e një sonte? Sonte kemi përzjedhën një këngë të Gërbeti, për shkak se pjesa e Medvegjës, ndoshta nuk ka familje që nuk e ka dikendit jashtë, dhe të kështu kemi përzjedhën një këngë të Gërbetit. A dhe pra, që për cili. Eduard Rokitje. Oh, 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 oh
Shkojmë një blok marketingu dhe do të themi pas pak me mësafirë tonë Shqiponjat e Medvegjes.
Kujtim? Veseli. Kujtim Veseli, pjesë Shqipunia të Medvezës. Kjo nuk e rapsodi e kështu popullore, kjo ke më shumë me zhiletave ku. Po, stil më shumë ndryshe. A porat që aty më të mira? Më mërë mërë në si vu. Të urim suksese. Më ndire shumë. Je moti me këtë grupë? Po. Hade. Më ndire, më ndire. Me Duart Rukitje. Mishtemi, po vazhdojmë prallë me Tupan, do të aftojmë në skenë një prej aktorëve tonë është Bugja, Mikel Polici. Eftojmë skenë. O, mëna mënë gjuftë, reja gjuftë, o, përharë që ja ki nismar, përharë me na fokë, përharë për të ni, që i të zoti forë, jo, rabilë, përharë të tonë dhe përharë me të vjeqë, përharë për shremë, përharë shqiptore, përharë kej. A je për i forë, si je, a je për i forë, si je... A, qita, a, ja, gjova, qita, qëra, krejt dë njës, ju frujnë për mas, këtina i frujnë për pora, që është tonë kërrr, kërrr, kërrr. A je, këtë janë të medvegjë, sa? Jo. Këtë. Të preshevës, medvegjë, bëja nëvëcë, folni u shqitë zotë i forë, shqiptarë, një shqiptarë. A je gjovë, tre, a je gjovë. A je burri fort? Si je? O, a je burri mirë? A je burri... Ja, ja, mësë tot, kam vlot gjokit. Nuk vaj e gora, a je burri fort? Më le mal? Për hajt ko... Mos ma le dorën kom, hera, fundit se ma le dorën kom. A je burri fort? Për hajt me la fok, më le mal, ma ki knosh, zemrën, qëre. Ka marrë për dy arsye. Mos mori ka marrë, ju losh zotish nësh, se ka tek a i shqefën hakingi. Zotu losh nësh krejt shqiptarve. Sa im duket i kohet ukon i luk bunor ta i kohet ukon drejt. A? Po bën mërzit ke shqiptar thu ti kishe e ganjë shkencën fort. Ata çore, kur des dikush me fe, ata e shiesin dhe. Ta me shkencë kur desin ta sikum ju vishin shenef, më duket po me shenef e kanë prit këta dreshi e hongër. Zot do lash tash mos mërziti. Valaman. Që një mujtë ditë, poplë të kojtë të ushiru prallë më të panë, përhajme në fokë. Urime se ja ki njësë që ishtë asoka, vishë musë marrë durë, thotë pa shazotën. Që e përhajme në fokë? Matë mija, të laqinë mi pas të kur, bravo, laqinë.
Shit lule e ki se për 8 mars nuk qëlloj valoni kësate se spate mision. Shit lule e ki për 8 mars, valaman. Faleminderit, faleminderit, po kjo është dita grave 8 marsi. E kit lule, une do t'ja qëj, dhe faleminderit që ma kjo, po do t'ja qëj shpendamjetit. Me që dita grave. Qërë, shnet, tukin. Faleminderit. Qërë, nera e ka nere. Une jo pa lulem për 8 marsi, 8 marsi është festa e nono. E valamana është non për humor për krejnë shqiparë, për qëtë mund, no. E mëritën lulem. Po për befasijat, e ne ima bozë që i zotë i fore, në gëmë. Befasijat nuk më rojnë. Valamana, urime edhe 7 marsi. Urime. Kretë ke shqiptarije ki mësu më për humor. Urime, mësus, urime. Gjoft reja, gjoft reja. Për mësusa atëherë duhet këta e në mësusat. Mësus, që, emocio, urime. Që e mësusave, që e mësusat. Doni. E pra ta është të ndëruar të le shikus, vazhdoj me emisionin. Zotni, valan, oj që ta shqeqa të mirë aki. Që është po kalani? Mirë. Për me për zotë. Mirë. Po është po vënë zotë për një me. Shkaj keni punë t'ju atje pra shreve me dvejqë bëja nëvëcë? Si kemi mirë. Për shka? Shkaj kam një do fjallë, dishka me Arkonin, kishe pos, dishka të loshe me Arkonin. Po pa shabit. Se e sa më ka kalzu, se e sa unë zdi gjo. A vlerë. A vlerë. A vlerë, se, kjo është, shkon kjo fylla, shka drejqë, kjo fylla, kjo shka është. Kesha me dit, hadë me Arkonin për di, po me cecen, shka ki me cecen? Jo, me tecen s'ka ma zë. Ja, ja, dishka, ki me cecen, dishka, kalzat ashti. Ja, ja, s'ka me cecen. Ceca, than, kër e ka po këta të shku, mu taku me Arkonin atje me shku, kër e ka po me koli, than, u shashtris mas kolit këtina. Tranur! Kish pa thonë ceca, kër e kam po, tha kolin e zi. Kër e kam po, tha kolin e ma, tha ta man koli shqiptari, bre po. Na, tha shë krasht. A, ku një zi kolin e? Po, vëllaj. Ha, zi si futa, apo në qështu? Zi futa. Qëre, valemal, qëta? Ekipër politikaj. Mose ti, porrinti me politikaj, boko shumë për i thirë mësafirë. Shë kjo është metoda ma e mira, mo se kanë përdorë politikaj të kërështë ashtë. Kjo është kozmetikë, botë, nga është ka përthamë. Prej mas luftit, të këtë e ishtë ashtë politikaj tënë, s'kanë bo kur gjënë vishë kozmetiki, kanë dhonë Kosovës, e kanë gjy, e kanë ly, apet se apet së kërë konë për i fillimit. A thashtë e se në asë më kërështë? Në kërështë. Valamaj? Je të atyut me të eshat policisë. Edhe një dhëratë kam për ty. Masë të pithirë politikanë. Politikanë që kanë ullë ti poplë të njëtën. Ta shëmas kur ti thirësh amanet me rëshit gosht, mullja politikës, sot mund është ta shëmas me pralë më të panë. Që ku ki goshtën? A di pëse për ta marë. Ti shko në baski, mas ju kesh dhimë, mas i koka dhe shafë edhe i madhë, se kom qefë edhe mja ungullë edhe ka pak mja u drevë. Ndash dreve, ndash mos ja u dreve. Për me e di se nuk ju delë, sigurët, politikës, që ku e ki dhe tiblën, mas por e angullë tiblën, atër e angullë ata shtrofën, mos e le një dollë hesh. Tipla, dishka farë që tipla të politikanë? He. Se politikanë për një ma lypin këta, po tipla e në ata këshiltarë të vetë që ju... Që i mësoj keshë? Që ju rrinë mëra, po abedit gjithë që ju rrinë për masë. Mi kry punë. Ani ja pafshorin. Edhe tiblën e ma pofshin, edhe ata e pofshin. Tash e kam dhëratët për ty, Valamali Kreva, se në thash ka marrë vishë 2 dakika. Po mëse këta janë Medvegjë, Bojanovc, Preshevë, Shqiptarën të nëndë, na në Kosovë e këna në rubët se flamurin. Në mund shio atje, mos me në në ru, ama ne, ekipi meje, shqit flamur, bile ju të roj e tjera, ma gëzdo, shqit flamur. Që shto ta këthejna, veç të ta dikë shqiponit. Shqit flamur. No, falimderi. Ma gëzdo, shio shqiponit të njëna se ne atë në ru. Ja po shihoj. Falimderi. Falimderi, shumë, i shumë dhe përjetë vore mirë, valamaj. Falimderi. Falimderi. Hajde një vojtë, hajde të. Hajde njëra. Flamuri pa valon nuk bën. Po valon zban. Po e vërtetë. Po ne vojza me flamur, hajde të përgatitu. Cila për vojza? Ai vojza fillim atje. Hajde Loçk. Hello. U gëzof. Jo ashtu. Moje ha. Drejt, drejt, drejt. Tha spioni mojn ku gjo. Pas ke këtu edhe fëmijën e ke. Po, edhe fëmijët vogël. Prej cilës mosh deri në cilën mosh janë? Prej 12 vjeçar deri në 26 vjeçar, 7 vjeçar. Prej 14 vjeçar kemi fëmijë. Ëm ki pëmtu që do të bish edhe recitator, po recitator i mund të kërcore s'ka pas mundësi marr, për shkak se familjare, dhe s'ka pas mundësi marr, po. Kemi recitues mjaft mirë, po a keni marr pjesë në për festivale? Po, lutem. Çdo festival në Kosovë marr pjesë.
ku marr pjesë në Shqipëri, ku marr pjesë në Kosovë, gjithkon. Medvegjë do një maj organizoj manifestim tradicionali Shqiparë Medvegjë, marr pjesë në Tupalë, me flamoj komtarë shkoj, edhe pse kemi flamoj në komtarë në daluën pita të njëshën. Pse me një maj? Po e ditë atë ditë, ditë shqiptare Medvegjë, gjithmonë. Do më thonë me një maj e këni bo si tradit me umbjet këtë shqiptarë? Tradit, tradit, gjithmonë ka qenë tradit me një maj umojt manifestim, kanë lujt me top, me futbol. Dhe po në kohë ti të sukone, ju pas kam jetë piqasaj. Po, mua së bërqena jam, në heshtë një mojë dite komunistave, bashkë dite komuniste, mirë po kam jetë tradicionale një mojë organizohet gjdo vetë, gjdo vetë. Se kemi të sikë shumër mu qujtë nëmë. Spindroni preja 50 mi bo me 6 maja shëngjergje. Me ndrëshu pak këmë mujë ditë në dëshmore, thashe maj dinit, ja dita zënlaj dinit, ja dita, flerëmi se dëshmore i kom me dvegjat luftë të QK-së. Hashe Majdina dhe Flojim Roshitin Kingjin. Luftës fundit Kosovë. Luftës dytë të QK-së, kanë ra dëshmorë të QK-së, Hashe Majdini edhe Flojim Roshiti Kingjin, 17 veqarë ka ra Kingjin, Goroshov Prizrenit, ka ra dëshmorë Kingjin. Atë përkrahin ty me dvegja, mas i përbënd të gjithë shka për me njallë? Po, përkrahin, besë, moralisht, kur të më përkrahin mu moralisht, me thonë Samir ke dalë, Së me festivalun e krenuhem edhe punoj ditë e natë, beso ditë e natë. Kushtu e kë shpenzimet e festivalit? Shpenzimet në jek vendas kush ka mundësi financiare. A dhe me thonë, kërë ka festivalit, thu që ka shparë? Kërë ka festivalit, shambull, se shëqata, e përëndore shëqata në Zvitër, shëqata në humanitare me dvegja, kërë ka më një festival, lejmëra që ka më festival, ata finansat mjekë për transport, për ushqim, që të ku ka më nevoj. Në i ratë kreditit ata lojnë? Jo, fashë, kredi janë kredit, fashë shavesin, kredi janë kredit, rogë në kredi e ka. Pa, dhe ata janë në kredi, a thashti me si e në kredit, më ta lojnë në kredit? Jo, kredit janë, jo, fashë shavesin. Shëshatëm, se jo, bashkë mirë bërë. Jo, s'ka të keshë, ka të gjatë bërë. Shqiptojnë, për shqiptojnë, për shka është? Po të regojnë një një gjarje që shka ndodhë kjo zarë i kur, dhe në dhejkje. Isha kryetari i zyres koordinuese për medvegjën fërsh Kosovë, ku në pas një zyre dvogli, po funksionale ka qenë. Organizashme manifestime, akademi përkujtimore, edhe ndëgjoha që poje presidenti i Shqipërisë Bamir Topi në Kosovë. Edhe u takuam me ambasador të Belon Termen, mu takuam në Grand Hotel. Unë edhe veterani luftës të që me bëzë me Rismali. Në kravatë komplet, shku në paragrandi, dojë sa pare ki me veti 50 cent, dhe ti 50 cent, nësa da këni kafe me fi, a me presidentin e Shqipërisë u takojshme. Sfida, vërstësina, kemi galu dhe me Shëqat, edhe me Shqiponia. Kalaj është, edhe kur takosh me presidentin, kur s'ki pare, deli thu, më falj, po ma ka nëllu doktori me t'i shkas për muj, jëm me terapi me hopa, edhe kalon letë. Kështë që se rëja të rrasë kur. Cilin për politikan vedo mas shumë, ti mas i për përmen? Për politikan, Pasha Vejse në Ramon Sharadinaj. Që. Ati jam e Leongë. Po ma merë menja pëse, a vëdi? Po, për fjallë, duhe shumë, sa tremë. Se tash është, po, a, tremë është? Tremë është, dhe tremë. Ja, tash mësë është puna që a kërëministër, tash e të timon pak për shëqarë. Kërëministër ka qenë e maherë, ma përpare ka qenë kërëministër, mirë po tash e pa drejtë, janë gjëkatë, janë hagë, janë... E që ka pëta merë menja që a ka bo mirë për demokracion që pëtome në shkrua? Tash politika vendosë. Nësë më bësi që në lojqi, herë kështu, herë ashtu, a mija keqë? Dhe se i kam e regullu që ashtë në Kosovës, edhe Medvegjës, e lusëm kryeministrin në nëmën të Shqiponi atë Medvegjës, që kryeministri i Republikë Kosovës, Ramon Sharadinaj, me presidentin, me kryeparlamentarën, me lidert politikët Kosovës. Këti këmë tirë sonë të jenë mësafirë këtu sonë të? Të kryqë që jenë e protizit e politikët Medvegjës. Këti këmë mësafirë sonë të? Mjështemi në audicione të cilat iftojmë aktort, sonë të kom një super imituës i politikanëve tonë, eftojmë në skenë Dizin, Idrizi. Ate Dizi! Manin manë këtë ftyrë, se qëfa ftyrë i butë, djali që unë, qëto, dhe zeqë mjurë. Ta marrë një mikrofon, a ki mikrofon të? Po, ki mikrofon, brava. Emni në plotë? Emni në plotë, e kam Idriz. Bjemni në plotë? Gjoci. E që shtë athirin shkurt? Bjemni? Gjoci. Ha, Gjoci, mija. Emni në Dizi? Dizi. Prej, ka vjen? Vi nga komuna e Deçanit. Deçanit. Edhe je... 18 vjeç? Jam 18 vjeçar. Shkollë të mesme? Në zanë që shkollës të mesme. Qëka të me studiu? Dëshiroj me studiu prapë infirmirin, për po ashtu të i përkushtohme dhe aktrimit, të të studiaj edhe aktrimit. Sonë të konftu në cilësin e këtë politikanëve. Qëka ta mërmenja, zoti ish president, Fatmir Sejdiu?
për këtë këtë situatë që ka bëhet për demarkacionin? Besot të ndrejten valon, nuk ka qenë e letë njërë që në dëvazhdojmë proceset cilat kanë qenë dhe dhe të prezente. Gjithë Republikën e Kosovës, që nga periudha në cilën jam larguar nga lidhja demokratike, po ashtu nga posti im si president i kësaj Republike, duke mos ushtruar më aktivitetin tim, dhe që nuk ka qenë e letë as pak, sepse largimi im nuk ka qenë i dëshirushëm, ka qenë i imponushëm dhe i orkestruar nga qarqët cilat kanë dashur që të dëmtojnë karrierën time, dhe të arriturat e mi janë nga sfera politike, dhe ashtu që thëmë dajtë nuk kam të një opinion të mirë sa i përket zhvillimit Kosovës në gjitha aspekt. Po, zoti Adem Demoqi, paca Adem, që ka me ndonë për këto që i tha presidenti? U beso më revale, nuk ka qenë e lijet që adje prate të reket, e katë mirë adje, qëkon të burë të përbjeta një në kitë. Nuk ka qenë e lijet, po edhe të vëndrejti, nuk ka kur edhe sukseset, nuk ka kur sukseset, doja se sigur po të kishtë e kur aty edhe, po të mos të kishtë e dosht aty me lonë, e kur zëveri, e kishtë e nolë të atje, e kishtë e nolë vetë poplë. Po të atem që ka me ndonë për ndomin e vetë bëndosjes? Po ajo ka qenë e ditur më revale, ka qenë e ditur, si s'ka qenë e ditur? Ka qenë e ditur që nga fillimi se aty janë isën me ata kokdejtë e molotovit, me ato me demtua, me thyje, me qa, me përqa. Nuk ka qenë e mirë aty përpër me mjetë ajo levisje. Po, për këtë të ngjarje në Kosovë që po ndodhen, që ka me ndonë presidenti i Shqipërisë, jo po kryeministri i Shqipërisë Edi Rama? So, Valon, thëmë drejten, kam atë përshtypjen time që kam mundësi të bëtë më shumë, më mirë mënyrë që të arrisim, kemi progresin për Kosovën, për qytetarët e saj, duke pasur parasysh qeverinë të cilën kemi, por po ashtu edhe bërthamen e saj e cila është opozita. E që ka me ndonë në moshe Adinaj për këtë këtë situatë që është të ndonë në Kosovë? Vesha Valen është një fraqeshi i cili e kem një mu, e kem shqy për parën, e du më ju garantu që e kem një qeveri matë mire, një qeveri që është të vunu për foflin, vesha jem të vunu në të gjivisht, që jem të hangër në kamë, në kere, gjithë këm vishë për mi kry fraqeshet, ju kom të regu që jem të vunu një mënyrë matë mire, në të mundshme, në të gjivisht, një shqy fraqeshet, vili fatem një laf një dit në parlament, vesha, fatem me avdullojnë që u quve, në vo replike, kunde replike, din që shkojnë gjanët, edhe i thash, rabon me ditë, vrevlazhën, ku vjedhem, ku a problemi, a mos që vengon teritori që vëdoj me maj teritorin që e kem pash, vrejsh, mash vrejshi. Sun të pas ke marrë dhe Donikën, ha? Donika, e vesho, dhe përveshë, është një fraqeshi që li e kem fri që, gjithë thoi në mirë që shfija shka, edhe e kem di që ka mu këthy që karierën e shaj politike ka zhvillu të na, Donika ka qenë e ditën që ka mu këthy, edhe me thonë drejtën e kem dërgu si një bombë të kurdishtë në levizje për me pasun që me kryu një shpartalit. A ti të më thunë e ki dërgu si bombë kurdishtë? E po. Unë e komenu që bombë kurdishtë për vetë vendosin ka qenë Kadri Veseli? Vo, vesho edhe kadria, i ka atu, edhe të i ka instruksionet e veta që i ka fërduar për televizion, vo, kjo ka qenë plan jem strategik për planet e tjere, flasin tjere. A pëllin kadresha për të të remushe? Vesho, Alon, është fjesë e qeveris, edhe kadrësisë e cila dinje shumë njërë, të ke pas për asysh involvimin e Ramushit dhe në vesin e qeveris tonë, kuadrë të partneritetit tonë koalicionar, këty me të vërtet është punu, aty këty ka pas lëshime po orientu milion, nuk ka qenë i letë, ka qenë me disa batica dhe zbatica po që dhe të kemi pas mësimu rikryshme ku qishme. A i të poljame në partisa po të shikut, sepse këta po ankohen që ti e lideri shikut, ju i për dëkës. Beso që valon në ka ngi me shik, në kanë gjithë të përranë shiku, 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 e kemi shfalë si organizatë mbyllur për duke i cekë sukseset e saj, dhe që nuk ka vend për cicerima duke ba ciu, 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 nuk kemi ma ku për me indegju ato gjanët të më drejten, edhe shiku praj ku andonë që kam ingi shik, edhe ashtu për delë që shpërshoj me vetë vendosjen me shpartalimin e saj. Po, këshiltari i kryeministit Armush Adinaj, Halil Matoshi, që ka më ndonë? Besho Valion është një qeveri e qila do më unë ka integrimin e saj në gjitha institucionet dhe duke posh që përbosh do më unë agimin e gjëtit Adinaj dhe gjëtit Veseli dhe gjëtit Toqi dhe gjithë komponentës e qila përbën do më unë këtë koalicioni qili ka qenë maj mirë që a kemi posh në jërë është pra një qeveri e qila është duke punu intenzivisht edhe që i përkaj vendimin e gjëtit Adinaj qëf për demarkacionin, qëf për asociacionin për gjitha ka sot dhe në parlament
Ju ka shojt? Po, Mila imi është deputet edhe do më unë e ka drejtën e vetë fjallës, po do më unë duke pasu dhe pak qenëzur shaj për këtë ofendimin. Ski nevoj ti me folë nëmën të Mila imi, se e ves Mila imi në vetën e? Në regull, po je i lirë me vjetë që është problem. Po, Mila imi, pse po tu që qeverisja është e keqe? Qërë dhe valën, sërgjësish po të thamë, është një qeverisit cëllat në manë nuk e kojë, jadin se sërgjësish në disa vendime për na bunë shumë që sharoke dhe që më të vërtit më të po drejti një në pusi një guzëgjëmi ma më të vitë se sa pësillë të anaj saknaj, sërgjësish po të thamë. Falimderit. Po, qka me ndonë për këtë politikë globale kryetari i drenasit Armiz Ladrovci? Bo, gjërë o di valen, nuk o që une nuk e bërgjeli nxorjen, nuk e bërgjeli politikën që une di gja, gja është politika, une di që shgojnë procese duke u bazun për vojën dhe në politike, po une nuk di gja me të thonë dy për qeverisë nivel qëndror, bo di me të regu që në drenazot ju dhe që shumë mirë, sa që edhe rrugë jemi të ilo me dhëmës tësë. Po Gjavit drenoj, shka po thotë? Po i kumë thonë Gjavitit, i kumë thonë, o Gjavit, më se luj mikrofonin, më se luj se këtu ka regla, është dikush kryetari i këti kuvendi, jam edhe kryetari i tje dhe i gjithë. E që shumë puna peshkit? Po punën e peshkit, valan e kumë dregu, Peshku qaqë sa ka qenë, aqë kam betë do me thonë, asë nuk rritët, asë nuk zvogluët, është dikur që kujdeset për to, e ju thjertë mu një vesh me lëmu. Dizi imiton shumë politikan, jo politikan, po imiton shumë zona bënë, shumë njerëz publik, mundet me i kapë me të parën, po mënyën se qyshe imiton, Ish kryeministrin ton Isa Mustafën, është e pabesueshme. Qysh po kalon në Gjermani mas smundjes edhe shërimit që po të pret atje, zoti Isa Mustafa? Po, besoj valon, shkurja ime në Gjermani ka qenë një proces i cili se kemi pritur, edhe se nuk ka qenë i pritur, për arsye se mu gripim ka kopë furishëm me temperaturë, provova fazat e para, mi li qarop me ufull, mi mos gjitha, për se nuk patë ndikim, edhe mështë temperaturën vë shëket ju rritë në nështë, pra keni grip njërë zakonëshëm, i sili pas të imë shaktoj edhe dëmtimet, ligamenteve, dhe të muskive, lodhje, dhe shëmë dhe tyrej që me shku dhe thëtë në Gjermani, me posë mësime gjithë shërimin, edhe shëmë me dëvërtet kam fillu shërumë dhe të këthejmë fusishëm në politikë, ashtu si që është këthuj ferën rep. Po, gjithë të politikona duen me posë një tërproja dë vetën. Që ta mërmenja, cili është tërpruja e maj mirë, si pas Isa Mustafës? Përbësha tërpruja e maj mirë, do thëtë, janë njërë që të më rëthojnë, janë ata që të kanë shirë me mund gjithë gjithë kuash, sepse unë nuk e ndi vjetër që të rëzikum, edhe për kundër që jem ishë kryeministër një republike, dhe kështu që tërpruja e maj mirë për mu është zotin altë edhe antarë të familjës poshtë. Po, Bambi në serialin Osa Mirë? Së të pëlqen, si të rëpruve? Përbjesë se më ka pëlqyë, pa njështë me angazhume Adelinin me proceset tjena, kështu që se kam pasi të arsyshme se mundet me zhjetë ku në zhjendën e ti për më përshkanësit. Bambi, a në iva që pdo më bo të rëpruve i Ramush Adinoj? Për që me dhonë o valën, unë me dhonë drejten, krejtë dhëzimit i marrë për Adelinës, që sa jo këtë për me orë, unë e gjithë A di ku shënë sonë të mësafirë këtu? Po me qështë të nuk e dhjetë e shënë edhe ku e shënë edhe, sa? A du është me i përshëndet? Po ba qështë të i ka dole atë e shëtë është të ti me shfridzurë asë, na? Qështë të mire mua atë e shëtë është të ti me përshëndetën atë e gjithë, va? Po shë rinarën e dojeve atë e shëka një shua atë e vendi, na? Po të qëmë përsheve, sa? Qështë të me thënë atë i me kuanën atë i luginës, sa? Luginës për këtë e në të medvegjës? Po qështë edhe respekt atë edhe për medvegjën, atë për luginën, atë për tërnovëcën, atë për gjithë atë të mësë jarrua. Qështë edhe respekt atë të dindërojmë atë gjithë. Të falendrojmë një duar trukitje për dizin shumë ta. Suksesha. Shpresoj që t'ju ketë pëlqy. A do t'iftoj me vojzat në skenë që t'aluj një vole? Pa tjetër, pa tjetër, lutem. Vojzat në skenë, ju lutem? Hajde, vojzat.
Hajde qëto. Ornoni gjysëm harë kështu. Hajde qëto, qashtu. Prej cilës moshë, dhejnë cilën moshë, se po shra dhe shumë dvogla shumë? Dvogla ka, prej 8 djesore, dherin 22-3 djesore. Dhe ku marrë veç një pjesë valtarëve, se ku marrë gjithë. Vesh një pjesë. Jo krejtë servisi, na? Jo krejtë, po. Vesh një pjesë. Do të të ndrohën kohë pas kohë? Deri me 300 valtari këmë pasin dërurë valon, kanë definuar Shqiponi. Ka dalë Veselman, 400 këtë me dvegja, 300 valtari. A vishë vëjni të uksy me dvegja, është ka? Që 18 dhe praj. A, që 18 vjetë. 18 vjetë. Qa është e liber? Libri Shqiponi e të mëdhezë është botuar. 18 vjetë dhe praj me Shqiponi. Kushe ka shkru këtë liber? Autor është Rama Niseni, shkrimtar. Shumë bukur. Ka dorë Libri Shqiponi. Të gjitha aktivitetet në deruar valon, i kemi këtu në liber. Do të thotë këtë që a keni bo dhe tashë dhe keni qita dhe në liber? Dhe 2018 liber, ka dorë viti 18 vjetë dhe praj me Shqiponi e mëdhezë. A keni qitë qitja, apo keni bo vesh si monografi për vjetë? Jo, monografi për Shqiponia. Vje mirë. Po farëndirë. Me qëfar valës onë të du të merë një pjesë? Se du të marë një pjesë me valën e shotës. Valën e shotës? Po. A është playback apo live? Live. Me të panë, me sulle, me... Krejt. A iftojmë skenë? Po. Hajde një vacë. Qyqy, të panë një vogëllë. Prezento? Unë jam Asja Rina, unë njëtej në Hajvali e babën e kam të Prishtinës. Babën e Prishtinës, ti? Shava Asja Rina. Asja Rina, dhe më thonë babë e bjerin, ja? Cili baba? Thank you.
Falenderojmë edhe vajzat, më shtemi shkojmë me blokun e fundit marketingu, do të themi pas pak me mysafirët tonë dhe me pikat e tjera të humorit. Marketing. Mështemi, jemi këthy me blokun e fundit të prallme të panë për sonte. Unë e sonte e kam zotin Selman Ergjepi me grupin Shqiponjat e Medvegjes. Të falenderoj shumë që këtë qenë pjesë e këti emisioni. Falenderoj valon shumë për përkraje. Ju falenderoj shumë në fund kështë dhojë vështë. Të falenderoj kryesinë e Shqiponja, se u haruaj kryesit të përmendit. Përmendit kryesinë e Shqiponja, Riza Sadiku, koordinator, Belil Hajdini, Fadila Kupina ka vdekë që në vetë post mortëm, që në vetë ka vdekë Valoni, familjës shprejnë në kushtime, edhe është Velja Idini, Ismail Jakupi, Kaba i Gjema, Zumer Ismaili, edhe Shabana Bazi. Falenderoj shumë, edhe mi thonë kryesis, ideja është shumë e mirë që me majtë këtë shëqi kultur artistike, po me bo prova dhe me ushtru ma shumë. Po, pa tjetër. Jo me dalë vishë mu veshe, po, e vërtej. Më konë matë organizumë. Po, matë organizumë e qenë, po. Kime qenë matë organizumë kur të vinë hera tjera të jo. E, qashtu. Falimderit shumë. Falimderit shumë. Falimderit shumë. Falimderit. Suksesa. Në ditë jo dhëraj, nga me të Shqiponja të Medvegjës ju dhëraj libërën. Falimderit. Ju dhëraj libërën e parë Shqiponja të Medvegjës. Falimderit shumë. Falimderit, falimderit. Atëherë, mishtë mi, do të vazhdojmë një pikë tjetër të omojit, eftojmë në skenë Ramën edhe Gjylën. Hajde Gjylë. Hajde Gjylë. Mirë më Roma, Valën. A dhe ti e të pritë e frizirja? Po, edhe une. A ki mu feni ratë edhe ti a? Jo, unë komu rru. A ki mu rru pështë analt? Që. Po, jo, me së më keqë këpëta, po e shky lëkollit dy katë, nalt ishë për mu rru pështë për minë reqë flëgë. Zare dhe priziris, ko ka orës. Jo, zare dhe falë që ku jam, loqë. U, ty, besti, këfo qa kësen. Falë që dola vish me rezit cigare se gjithë ditë në gotë, s'ko pi duhanë se kam posë shumë punë, t'lu t'am falë por, zote. Jo, më sa një vëdalli i cë, shpes porë më zjetë. Qa vola, a je mirë? Mirë, t'ja je mirë? Mirë. Tif në birë? Falë më ndërët. Qa vola, a po ulesh? Hajda, apo dhe mull? Jo, jo, prit njëherë, qëfar t'ullë, një prit për 20 zëtët, këtë veç pak për marë. Qa t'imore? Këtë që këni këtë? Qa t'imore? Nalë, që të t'ilëm për për nalë. Qa t'imore, që am të t'bo? Vë posh, Allahin am lenë edhe njëherë me t'prejkë. Pse mori që o bo? Ngëm, a bëm bre me dvejt diska? Urna, qa kiza, me falë qa dush? Po më s'pët vjen mërzi? Jo, bre, falë, se kur me shoqen pa me matë mirë, mund është me vetë, qa dush? A je, bra, se akse? A, jo, më falë. Zamar, une jam frizer, zamar. Po, a je këse, po thëm. A, po, jam edhe styler, më falët, lutna. O, pëpe, kuptej se mu loku në borgët ma plose, po a je këse. A, lena këthen, o vlo. A, më falë, jo, zamar, une këthej, se jam frizeri maj miri, edhe i këthej flokët. Qysh dush me Figaro, dhe shte kalzohëm, qysh podon me ti këthy flokët. Hajde. A, njëse, e ngome që të kombre, pëse pimombre, di qysh si qysh të ngësht. A më falë po në zamërë jam shumë suite dhe nuk muna mi majtë kom hapë që shto që shpëmënën te, unë së muna me në e të lutë na. Jo që ta më sënë gjylani me tëtë. Hajde. Besh që merë një tullë edhe eshte nërmjet komve. Qëfar tullë e mërë e ajtë di që e të folë? Tullë nishe. Eshte nërmjet komve ta më një njësi me heca e të grithë, ka pak edhe i hopë ti komë. Kjo është me tëtë a numër një. Por zotën. Ngëm, edhe një me të dhe kumë një me të një me e këmë pigrove. Qa? Kur të meshë shtatë zonë që të linqë, për të meshë shinë kukat një tre santin ma gjënë. Stop! Dhe që pak, mu së më shtin me dzerë Luani mu bo jeger, se me bu me më prekë në mëral, të lutë në në bona nërvozë shumë. Edhe mu i me të hakë marë me shysh, të lutë në. E më falë se... Mosë të pro. Se s'po ta di e më një mbre se mu së në dzejse... Se për të shkrihet butuk, si që shë po të emnin, se s'pët a di? Am falë që të prezentohë, am falë, por zote, unë emnin e kam Fiki. Ah, Fifi! Jo, Fifi, e kam Fiki, Fiki! Fiki! Faki! Oh, faleminderit, faki, mbjenë, fake, faleminderit. Ngëm ti Fiki, pirullat këft, se ja paske përshtot emnit bashkë që shtatin që shpëdukësh edhe emnin e paske. Jo, më falë. A ki emnin shqepa gjermanisht?
Piki, piki. Jo, mërë e kam shqip, realisht nga, ma përdi në qysht, kjo kalzoj. Në fakt, Valona nuk e kam emnin Fiki. Une emnin e vërtet e kam Fikret. A përdi në qysht? Yes? Fikret edhe peder kur, s'pas ma nis? Apo, jo, ati në qysht, une Fikret, kjo e poti nga diqy shumë eger, shumë vrajsh, une përdu me konë diqka ma but, përdu me konë diqka ma sweet, ma omel, për qatë punë e kam bo Fiki, ma omel përdu zemër. Jo, ti omel në të na ondë koke, vesh që qërë koke të lëshumë. Vesh pa klutna, mos, bën hajgore me mu me karakter temin, se sincerisht me bu mu ma hyp nervozen, unë mu i me të hakmor në ishysh, mi bo buksa të nëjgjo bona. Kuku. Sincerisht. E hajt për shembol që unë e pët bëj shanë që të më mien të nervoz. Hajt kalzëm për i zetë zëtit që shakmir është. Unë e që shakmirna? Jo, adë, qa. A bon Milan sot sot lutna. Po zote, a mos po dëngon? Jo, jo. Jo, faleminderit shumë. Se i kam ble vresaç i zamar, i kam sikur të ndoj 200 euro. Ti valoj si çiljetë si paska. Do kur të bëna nervozën e shumë, për shembull ti mban nervoz. Unë e gërsovna se jam shumë i butë mrena, amo kur të gërsovna shumë unë hakmirna, amo jo kështu me boksa me sulmu. Amo vetëm me fjalë hakmirna për shemb. Çka thuti që hajtu në të bëna nervoz, shitash? Ti më bën nervoza? Unë për shembull tham, oj kuder, oj shtrig, oj arush, më hamsh bëthën, tham, gjithçka tham. Sinqerisht. Edhe me bo mu bo nervoz shumë, kur të bëna këtu më hypë gjaki mu, unë i bëj edhe buksa që. Gu, jo, për i zetë zyti që ta bëkë sa mësi bëse, se fort i rrezikë shumë për dëkshe. A, pe di. Po të bëj be, me pas konti në luftë, vitë por të fryntit, e mi pas qiti që ta bëkë sa s'kish pos nevoj Amerika morë me intervenuji, se ishtë në tutë shkijet piteje, se shumë i rrezikë. Në falë? Mos tarë mërzi, unë jam konë edhe nuk që kë jam konë. Ku? Nuk që kë. Mos jë edhe veteran, rase. A, pësë në qërështë, edhe veteran jam, pëse? E qa... E, ty, besti kësho. E qa ke boti o pësë në nuk që kë? Unë nuk që kë? Pë? Zemër, mos tarë mërzi, unë jam konë bashkë në pikën ku fitonën mërdore kam nejtë. A po, qa bëj shatë je? Qa kam boja, kam këthy bëthën shkive. Kuku, piki, piki. Unë jam këthy që shto ka Serbia dhe i kam thonë Serbis që kini me marë Kosovën. Nda shpidit. Që shpidjen ti do me thonë veteran për që të bëth? Unë e kam thonë kontributin të më falë të lutna. Jo, në këf që ashtë të prodhe, unë e për meritaj isha librezën e veteranës, se që akum kontribu edhe unë e me qëtu në bak të luftës. Faki, faki. Fiki, fiki, nejse. Pësene, a po dojnë me vazhdo më ullë, me vazhdo puna. Pë, fiki, fiki, vesë do shta me t'kallzu që ka përdu me bonë, atë për çka e morë këtë që njësa hatë. Aja, që anë ishte? Që të farë moje, a pëdin, që pithujnë moje të dy feshta se në përtolje, pi lezej me mi prej dhe më ishë rojt me minë gjyrës, pak. Okej, a po dojnë më ullë? Jo, në dashë në kohë me bonë, a? Jo, sinqeresht. Se flokë pak ti pasha dalë boja, zamar. Sinqeresh, po mos tani në të jenë dorën e frizerit, matë mirit në Prishtinë, Fiki, më falli. E kësi i loqë, falqë, a banë me qështu me ti bo? Po. Qëfar stili po donë? Apo donë Mimi, apo donë Dona? Qështë është këfar stili Mimi Dona? A, është stili Mimoza Kosari, zamar. O shumë fashion, shumë bëhet, shumë është in, amo është edhe Donika Koda Bujupi është dona që po bëhat që tash është shumë aktive, është shumë trendy. Qa po dojnë ti? Jënë mund, më ishme me bo hashem s'ke diqysh. Gjëllë s'ke për du vlovi jam, gjëllë s'ke, vesh i prejnë që është thash. Okej, mos më bregoj zamar, jenë dore ma të sigurten, pra në dore ne, e? Fikin, hajle, fikin. Ata, shkojmë zamar, mos më bregoj, shlirau, shlirau, shlir, hajde, sho trupin, zamar, sho trupin, sho trupin, sho trupin, hajde, qashto, qashto, hajde. Ju bëjsh t'i këfo. Shtri jo zamar, mas pare, dojna me bo. Pat! Hajde zamar. Fiki mos jenë dze pa hire. Pse qa bo zamar? Pse ju edhe ane edhe këni, tani si dihet, po qa ta po thëm? Jo bre zamar, po mas pare, para se mi punu flok, na ekspertat e flokve që jena, na mas pare e bojmë një masaj në ftyr zamar, mos tani në qenë. Hajde zamar, hajde. O, hesh ma ki dërë se po të hadrije, që po të thej, dirim prës po të thej. Jo, pa i gjollë që i kuke, po një ndreja, një morë një ndreja, shkjak nuk e morë këtu me mbo faki, fiki! Fiki, që e ku e ki e një për për gjakëvës, fik në dejnë sa pa, në otën e mirë. Kara, o, zot, kara punën të në onë për bërë. O, bravo, Alon, i kësëna.
Apri shpunë vishë një sekundë. Orna. Më e kësena, te... A je bashkë i Gjakovës, a je i Rrethit? Unë i Rrethit. A se bashkë Gjakovara? Po, rreth kuvendit komunës e kom shpinë, që atë? A je bashkë Gjakovara të kisha me ditë, lutëna? Po. Bashkë Gjakovara? Okej, okay, të presë ma skene, prana. Haje! Mos kesh kupto, mos kesh kupto ta është presë morë në salon teme në zamër të Fiki! Fiki në mundimi pas në kush edhe sponsor në ashtë, se pas ka qelë tash salonin e Frizera, ndërsa sponsor tonë na i falenderojmë shumë Laçin Infinite SHPK nga Prizreni, e cila e bjen pijen nga Turqia Laçin, sponsor i prol me Tupan. Falenderojmë shumë, si dhe firma e cila mirret me prodhimet e Barisollit, këto zbukurime të cilat i kemi në skem Visa.com. I falenderojmë pra sponsor ton, për fund i kom lonë si gjithmonë grupin që qëtë Disa me Defa. Defa Group, grupi i laurës nga Frejzoj me një kong për sonte. Primi e kashke për sonte, do të përfundojmë me një kong me Defa. Falim dhe shumë, e di që kem pas probleme teknike, sepse është salare, halas si mi gjetë këtu qysh funksionojnë senet këtë, ju kërkoj falje që fse nuk u konë gjithë shkanë regull, po e di që do tjetë herave tjera. Ka që ke personte, shkoj me Defa Group. Bie urime ditë lindjen. Faleminderit shumë. Rabia 19 vjeç sot ta kanë bëu ekipi i këtë Bevasi. Faleminderit. Free. Kaç ke person të natën e mirë. Faleminderit gjithëve.
është bërë më në gjes Drejtë në hëmë me rena yeah. Hëntjer e ungina Shumë ishë se